Dom Ernest Roshani, kardinali parë shqiptar, ka kaluar me sukses një ndërhyrje kirurgjikale në tëmth dhe tashmë ndodhet në gjendje të mirë në një spital të Firenzës. Nipi i tij tregon se kleriku i njohur shqiptar, simbol i Kishës Katolike dhe prijes i besimtarve katolik, fillimisht u dyshua se ishte prekur me koronavirus, por analiza treguan se udhëtimi rreth 30 orë me makinë në Shqipëri kishte sjell probleme me shëndetin dhe për të rikuperuar ju nënshtrua dy ndërhyrjeve kirurgjikale nga mjekët më të shquar në Europë. E kanë bërë më një herë analizat e thella, e kanë bërë një tak, kanë bërë ekografina, kanë vënë 4 serume për me dhënë një gjendje, sepse gjendja ti sa vinte e kërsohej. 2-3 herë mund të kenë humë dhe sensi. Për vend i parë, ka një drenaj që me shkarfu gjithë bilen e tamthit, që i kishte invazu edhe gjithë pjesën e barë. Mas ditë stret, fillet përsëri temperatura. Atëherë u bënë operacion i dytë. Profesorat më të mëdhtë që ka Italia dhe nërë më të mirë në Europë kanë më mirë kokën e ti, sepse rruga që ka banë Shqipëri shumë e gjatë, në 30 orë, më qimë, i ka banë bezdi, ja ka plasë, tamë të 5-6 vende, kështu prane ka dalë dhe bila rrumëllak. Me gjithë se kardinali nuk ka dashur që gjendja e tij shëndetësore të bëhej publike, a i ka marrë mbështetjen e autoriteteve më të larta të Firenzës dhe përshëndetje nga vetë papa. Nipi Dom Ernest Roshanit falenderon edhe presidentin e Republikës Ilir Meta për kujdesin e treguar. Solidaritet mrekullueshëm. Prej Sinda Nardella i Firenzës, kardinali Betori, i dërguar direkt nga papa, i cili ka shumë për shëndetet e veta dhe inkurajimet e veta. Kanë kenë komunitetet fetare që janë mbledh gjithë e kanë thënë mesh e janë lutë. Sot edhe më tepër do të falenderoj personalisht presidentin Ilir Meta, i cili e ka marrë në telefon direkt për me dhënë kështu, për me dhënë zemër. 90 vjeçari tashmë ndodhet në një klinik rehabilituese në Firenze dhe mjekët thonë se brenda 10-15 ditësh, ai do ta marrë veten plotësisht.